Lajm ku thoshte që a du të ketë ullje çmimesh në blerjen e pronave, në kishtë ca komente që e normalizon të faktin që shpit kanë të loj çmimi. Më ka kuptoj dhe me thëmë, se sa dele jemi, e unë bashkë me ju. Si mund të normalizosh këtë gjë, si mund të jetë normale të jenë këto loj çmimesh. Me një rogë super minimale. Unë kam jetuar dhe në vëndet të tjera që janë shumë mirë në gjendje ekonomike se sa jemi ne dhe nuk mbaj mend ndonjë herë të jenë paguar këto lloj shifra, qoftë për qiraj, qoftë për blerje, nuk e di.